Horoskopi për datën 19 qershor 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publia Alp duke bërë subscribe. Dashi. Fitimi financiar përmes një trashëgimi, martese ose partneriteti biznesi do të ndodhë. Përdorini këto parashtesë për të krijuar një shtëpi të rehatshme. Dhe një aventurier si ju ka nevojë për një vend relaksues për të mbushur bateritë. Një shtëpi afër ujit do të jetë enkas për ju. Ndemi. Një partneritet i sukses shumë romantik ose biznesi ju lejon që të merë një risje kreative. Është lehtë të hyni në territorin e panjohur kur keni mbështetjen e dikujt të veçantë. Merrni këtë mundësi për të ndjekur një objektiv të lartë nëse po filloni një biznes apo po nisni një projekt krijues. Binjakët. Perspektiva tuaja të punës janë breslëndëse, duke patur zgjedhjen e disa mundësive profesionale, besimi juaj do të rritet. Ju do të keni mundësi për të zgjedhur midis një rroge të mirë dhe detyrave të reja, të cilat do t'i merrni të dyja. Gaforia. Merrni kohë nga orari juaj i zënë për argëtim. Largimi i një aventure romantike këshillohet fuqishëm. Nëse jeni vetëm, mund të takoni dikë të veçantë gjatë turneut në një festë. A jeni në një marrëdhënie? Do të ndjeni sikur jeni në muajin e dytë të mjaltit. Një sfidë intelektuale është pikërisht ajo që urdhëroi doktori. Luani. Koha e shpenzuar me familjen do të jetë veçanërisht e dobishme. Bëni një marrëveshje të madhe për lojën, recitalin ose performancën e një fëmije. Shkoni në një festë për ditëlindje të një afërm ose një person tjetër që është i rëndësishëm për ju për një arritje të veçantë. Mblidhuni me të afërmit dhe të dashurit tuaj të zemrës për të festuar një angazhim, martese ose lindjeje. Virgjëresha. Të keni një shans për të studiuar me një mësues do të sjellë të mirën për të gjithë. Mosuabisni kur të zvuloni një talent të fshehur. Ju jeni një person si vera dhe bëheni më të mirë me moshën. Puna me një ekip do të jetë një projekt tepër i mirë. Peshorja. Një mundësi emocionuese për të bërë para do të bjerë në prerin tuaj. Do të gëzojnë duke bërë një jetë më të mirë duke stimuluar e suportuar të tjerët. Ju jeni veçanërisht të mirë në gjetjen e zgjidhjes së duhur për nevoja specifike. Një karrierë intelektuale stimuluese ju ngazëllen për të dalë nga shtrati në mëngjes. Akrepi. Njerëzit gëzojnë të qenit rreth jush. Kjo sepse ju jeni gjithmonë të tërhequr me vëmendje dhe cilësitë më të mira. Kjo energji pozitive kultivon sukses si në jetën tuaj personale, por ashtu edhe në ato profesionale. Nuk është e vështirë që të tërhiqni individ të dobishëm. Mësoni një gjuhë të huaj ose zotëroni një instrument muzikor. Shigjetari. Ndihma për njerëzit para skenës mund t'ju jap një drejtim të ri për jetën. Ju jeni duke luftuar me çështje personale me mënyra të shpejta për të kapërcyer ato të cilat janë një projektim i energjisë nga jashtë. Një projekt kërkimor do t'ju jap fryte. Pas kontrollimit të disa burimeve do të zbuloni një informacion tepër të vlefshëm. Britjapi. Të jeni në një grup, klub apo dhe në një shoqëri, një kolektiv i cili do të jetë një gjë e mirë për ju, duhet ta bëni këtë gjë sa më shpejt. Kjo është një kohë e shkëlqyer për të bashkuar me një organizatë profesionale, grup diskutimi apo dhe ekip sportiv. Ju do të gëzoheni të punoni së bashku me njerëz të cilët vlerësojnë të njëjtat gjëra. Ujori. Qëndrimi juaj pozitiv rrit dhe produktivitetin. Njerëzit të ndjehen të motivuar të punojnë shumë kur janë në vendin tuaj të punës apo dhe të ngjarjes. Kjo është një gjë që vjen për shkak për ata të cilët të ndjehen të vlerësuar. Nuk është çudi të jeni aq popullor. Tentimi për një regjim të ri shëndetësor do të jetë i këndshëm aq sa ju prisni. Peshqit.
Duke shkuar në një fest të gjatë, do t'i gjeni rrug dhe fatin, i cili do t'jetë prej kohësh i kërkuar nga ana juaj, ndërkaq nuk ka patur kur një kohë më të mirë për të marrë një udhëtim për sipër. Veçanërisht kur shikoni apo do të shijoni një vend bregdetar, do t'a keni një mundësi për t'u kënaqur në maksimum. Do të frymëzoheni për të pikturuar, shkruar apo dhe për të luajtur muzikë. Duke shprehur anën tuaj artistike, do të tërhiqeni nga një admirues.